Hirësi, vëlezër dhe motra më Krishtin, në ungjillin e sotëm, pam se Krishti i mëson të njerëzit çdo ditë. I mëson të në përmale fusha, fshatra dhe qytete, vetëse të shtunave shkonte në për sinagoga. Si pas 10 urdhërimeve, çdo besimtar duhet ta konsideronte të shtunën si ditë të shenjtë, dhe të mos bënte asnjë punë, por t'ja kushtonte gjithë vëmendjen Perëndis. Ata duhet të mblidheshin në kish dhe të dëgjonin fjalën e Perëndis. Kështu pra, Jesui ditën e shtunë hyn në sinagogë dhe shikon një grua, trupi i së cilës ishte i kërrusur si një gjysmë harku. Gruaja jetonte në këtë gjendje që prej 18 vjetësh. Megjithse kishte vuajtur për kaq kohë, ajo përsëri kishte shkuar në sinagogë të lutej. Krishti e shikon me dëmshuri dhe i thotë: "Grua, ti je e çliruar nga lëngata jote." Dhe me njëherë trupi i saj u bë i drejtë si selvi, dhe ajo po me njëherë lavdëron Perëndin. Krishti e shpërbleu këtë grua, sepse admiroj durimin dhe devocionin që kishte ajo për të adhuruar Perëndin. Pra ndodhi një mrekulli e madhe. Një grua e gjymtuar prej 18 vjet u shurua me njëherë. Ajo drejtoj trupin dhe eci. Njerëzit që ishin dëshmitar të kësaj mrekullie u habitën të gjithë përveç njerit. Ky ishte kryetari sinagogës, të cilit nuk i pëlqeu kjo gjë, ai u inatos, sepse Jesui kishte thyer ligjin e Mojsiut, duke shëruar dikë të shtunën. Gjashtë janë ditët kur duhet të punohet, thot ai. Ejani pra të shëroni në ato ditë dhe jo të shtunën. Pjesa e ungjillit që u lexua sot na sjell dy tipa njerëzish me karakter të kundërt. Një grua të thjesht e shpresëtare, e cila u gëzua nga mrekullia, dhe kryetarin e sinagogës, i cili u dëshpërua përse Krishti shëroi të shtunën. Ndodh një mrekulli e pabesueshme, dhe udhëheqësi i sinagogës mbyll syt, sikur të mos kishte ndodhur gjë, dhe shikon vetëm detajet e ligjit. Zemra ti mbushet gjithë smirë. Zoti e shëroi atë grua fatkeqe. A kishte bamirësi më të madhe nga kjo? Ai nuk mund që ta kuptonte që shërimi nuk është punë, por bamirësi, është vepër shëntërimi e ditës së pushimit. Por ai nuk dëshiron që të vazhdoj shërimet sepse nuk do që të lavdërohet emri i Zotit Krisht. Nga njëra anë hiqet si shpresëtar, duke kërkuar me reptësi zbatimin e ditës së pushimit, dhe nga ana tjetër për çdo lloj dinakrie dhe hipokrizie për të ulur autoritetin e Krishtit. Kur Krishti shikon një verbëri të tillë, i përgjigjet: "Hipokrit, a nuk e zgjidh ti kaun apo gomarin ditën e shtunë dhe e çon për të pirë ujë? Tu japësh ujë kafshë lejohet dhe nuk lejohet që kjo grua shpresëtare të shërohe nga sëmundja që e mundonte prej 18 vjetësh?" Atëhere, kryetari sinagogës u zë ngusht dhe u tërhoq më njanë. Tipa të tillë si kryetari sinagogës, që nën maskën e mbrojtjes të së vërtetës fshehin qëllime egoiste, interesa personale, synime të dobta, smirë, urrejtje, ka mjaft në shoqërinë e sotme. Sot ky fenomen quhet dhe dy fytyrësi. Kundër këtyra tipave që ndryshe paraqiten dhe ndryshe janë, që flasin për ideale të larta, por që në shpirtin e tyre nuk gjen asnjë shenjë mirësie, Krishti do t'i kritikoj si hipokrit. Ai thot: "Ju hipokrit, ju budallënjë të verbër, mirë ju, vëllezër dhe motra më Krishtin." Krishti është Perëndi i dëmshurisë dhe i mëshirës. Megjithatë, ai i natosit kur dikush shtrembëron ligjin e Perëndis në mënyrë të tillë, që i jep më shumë rëndësi rregullave dhe detajeve se sa njerëzve që kanë nevojë. Sa shpesh edhe ne bëjmë të njëjtin gabim,
astuciu dhe heqësit e verbër fetar, besimin ortodox është i pasur me regula dhe tradita, të cilat duhet të na ndihmojnë të afrohemi Perëndis dhe të rritemi në dashuri për të afërmin. Fatkeqësisht, duke i keq kuptuar shumë regula dhe tradita, bëhen penges, gjë që shmang vëmendjen tonë nga qëllimi final dhe merremi vetëm me vogëlsirat. Një shembull konkret është kreshma. Ajo është mjet të cilin gjatë shekujve shenjtorët e përdorën për t'ju afruar Perëndis. Megjithatë, gjatë kreshmës shumë njerëz përqendrohen në detajet e saj. A ka qumësht e mbëlsira, a ka vaj ushqimi, apo a hëngri mish filani, përqendrohemi në detaje fare të vogla të ushqimit, ndërsa harrojmë arsyen pse kreshmojmë. Ne kreshmojmë pra që të kontrollojmë pasionet tona, të kujtojmë varësin ton të plot tek Perëndia dhe të jemi më afër atyre që janë në nevojë. Etrit e kishës shpesh i kritikojnë besimtarët duke thënë: ju kreshmoni duke mos ngrënë mish, por hani mishin e vëllait tuaj. Kreshmoni duke mos ngrënë disa lloj ushqimesh, por nuk kreshmoni nga fjalët, veprat dhe mendimet e këqija. Bëni pra një kreshmë të vërtet, si nga ana fizike dhe ashtu nga ana shpirtërore. Së fundi, dua t'i kushtoj pak vëmendje ditës së diel, e cila është ditë e madhe dhe shenjtë për të krishterët. Në Ungjill flitet për të shtunën. Dita e shtunë më përpara është e barabartë me të dielën sot. Të dielën Krishti mundi vdekjen dhe u ngjall prej së vdekurësh. Të dielën duke u ngjallur na dhuroi dritën, jetën, ngjalljen. Të dielën na dërgoi shpirtin e shenjtë për rilindjen e trupave tanë. E djela pra është ditë e shenjtë, ditë e Perëndis, pra na imponohet për këtë ditë nderim, lavdërim dhe shenjtërim. Po, si mund të shenjtërohet e djela? Dhe me çfarë punësh e detyra do të shenjtërojnë këtë ditë të shenjtë? Së pari, me pushim nga punët e përditshme të rëndësishme, kryesore, që bën gjithse cili për të jetuar, sidomos të djelen, pra, pushimin nga puna e urdhëroi Perëndia kur tha: gjashtë janë ditët në javë që duhet të punoni, por ditën e shtatë t'ia kushtoni adhurimit të Perëndis. Kështu, me pushimin nga puna prehet trupi dhe merr kohë shpirti që të shikojë punërat shpirtërore dhe hyjnore. Së dyti, e diela shenjtërohet duke shkuar në kishë. Besojmë që Krishti është Perëndia dhe Zoti ynë. E pranojmë që ai vuajti për ne dhe u ngjall dhe është shpëtimtari dhe mirëbërësi ynë. Atëherë kemi për detyrë t'i dërgojmë atij lavdi, adhurim dhe mirënjohje. Nga ana tjetër kemi shpirt dhe pranojmë që shpirti ynë mund të bjerë në mëkate, ngasje dhe rreziqe. Atëherë detyra jonë është që t'i kërkojmë falje, ndihmë dhe mbrojtje. Po ku? Jo në shtëpi tona si kundër gjithnjë dhe ditë për ditë bëjmë, por të dielën në shtëpinë e ti, kur dërgohen lutje dhe falje dhe dëgjohen predikime. Atje, të gjithë së bashku, si një familje, me një shpirt, me një zë, do t'i falimi Perëndis, do të dëgjojmë fjalën e ti. Së treti, studimi i librit të shenjtë është një detyrë e shenjtë, që nuk e plotësojmë ditët e tjera, por do t'a plotësojmë të dielën. Në përmjet studimit të ungjillit, shpirti ndriçohet, mendja pastrohet, zemra qetësohet, vullneti forcohet dhe ndërgjegja zgjohet. Dhe kështu njeriu ecën me vepra, mëshire dhe mirësie. Së katërti dhe fundit, kemi detyrën e bamirësis të mëshirës. Sa fatkeq gjenden në rrugë, të varfër, të sëmur, jetim, kush do t'i ngushëlloj ata? Dhe kush do t'i ndihmoj, veç se vëlezërt e tyre të krishterë? Ai që e fillon ditën e diel me kishën dhe mbaron me bamirësi, ai është me të vërtet i krishterë dhe e shenjtëron ditën e diel. O Zot, bëhu i mëshirshëm dhe na bëj
që ta respektojmë ditën tënde të shenjtë me vepra të mira. Le të jemi të vetëdijshëm, të mos jemi hipokrit dhe besimtar të verbër, por ta kuptojmë plotësisht besimin ton, ta praktikojmë me kujdes dhe ta jetojmë me përulësi. Amin.